Oh, sa më pëlqen ky look metropolitan i veshur shumë bukur, si quhesh? Marinela. Marinela nga vjen? Nga Tirana. Sa vjeç je? 18. 18 vjeç Marinela, si ka lindur pasioni për muzikën? Kam 11 vjeç që këndoj në korin e kishës, edhe për mua është ëndër ta fitoj këtë X Factor. Paçfat sot. Faleminderit. Përshëndetje. Po si quhesh? Marinela. Nga vjen? Nga Tirana. Çfarë ke përgatitur për sot? Monday morning të Melani Fionës. Marinela, nuk ka shumë qëndrueshmëri në vokalin tënd, po ashtu është ndoshta pak akoma tepër i zbardhur. Do duhet, si më thënë, me vitet akoma të piqet si ngjyrë. Dhe them që fatkeqësisht tek unë nuk erdhi mjaftueshëm ajo që duhet vinte sot. Marinela, mua nuk më kënaqë performanca ajo. Mendoj që të mungon pak ato që ne e quajm kondicion në interpretim, e cila normalisht që paka shumë vjen edhe me eksperiencë, po edhe me ushtrime, me sa më shumë punë, domethënë. Kështu që më vjen keq për sot që duhet të them jo. Jo. Ke një të kënduar më së zakonshme, kështu që unë do të them jo.